Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarve të Amerikës, kemi ftuar sot një panel për të diskutuar një problem të rëndësishëm në emisionin tonë hapësirë pa kufi. Problemin e organizimit të aktiviteteve brenda komunitetit tonë, problemin e marrëdhënieve brenda komunitetit dhe problemet të tjera që lidhen me këto, siç është e drejta e lirisë së shprehurit edhe brenda komunitetit, por edhe në përgjithësi. Në lidhje me këtë aktivitet dhe në lidhje me veprimtarinë e grupimeve të ndryshme brenda komunitetit për realizimin e aktiviteteve që kanë rëndësi për të gjithë ne kemi ftuar sot, sikurse e shihni në studio, një grup organizatorësh të cilët organizuan festimin e mbrëmjes së 28 nëntorit të 100 vjetorit të pavarësisë në lokalin e mirë njohur Imperial House. Kemi këtu zotin Duef Toni, zotin Zef Përgega, zotin Eduard Aliko, zotin Rush Dragu dhe zotin Ded Peleshi. Jemi organizuar së bashku për të diskutuar pikërisht problematikat që dalin në mbarvajtjen e jetës në komunitet, në organizimin aktiviteteve të ndryshme. Pyetja parë është për të gjithë. Ju organizuat një aktivitet i cili sipas mjaft prej vëzhguesve ishte i suksesshëm, po përsëri u vure diçka, pati një ndarje ndërmjet organizimeve të ndryshme në komunitet. Sipas jush, cili është shkaku që zhvillohen aktivitete të ndryshme dhe kur është rasti për një ngjarje të tillë madhore siç është 100 vjetori i pavarësisë shqiptare, përsëri nuk din ta gjejnë veten së bashku? Kush do mund ta ketë fjalën në këtë rast? Tet. Mirëmbrëma, ju falenderit për të ftesë dhe ju falenderoj edhe për këtë emision që keni hapur, duke ju uruar dhe suksese. 100 vjetori i shpalljes së pavarësisë është një nga ngjarjet më të rëndësishme në historinë e popullit tonë. Një ngjarje e tillë kërkonte vëmendjen dhe bashkëpunimin e gjithë shqiptarëve kudo që janë. Fatmirësisht, ne në Detroit është një numër i konsiderueshëm shqiptarësh që mendojmë, do thënë, pa u marrë me statistika, është një komunitet dinjitos i cili mund përballohet për nga vlerat, për nga tradita me komunitetet më dinjitose që janë këtu. Në përgjithësi, po të bësh analizën e komunitetit, të cilët do thënë ka njerëz që janë para nesh, ka një gjatësi shumë të madhe në të komunitet. Fakti është si komunitet është mbi 100 vjeçar, por dhe ne, do më thënë, po bëjmë 20 vjetë tu dhe imi ingranuar dhe imi ajornuar dhe njohim pothuaj se mirë komunitetin. Komunitetin në gjithë detajet e ti, me aqë sa njohim ose me aqë sa njohim dhe sa kam vëzhguar për 20 vjetë, gjithë një dominon sensi pozitiv, sensi i ndimës, i respektit ndaj njëri tjetrit, i bashkimit dhe i komunikimit. Por ka dhe vend për të përmirësuar. Edhe ky përmirësim do të tregonte një emancipim, një civilizim, në qoftë se 100 vjetori do bëj ashtu si që takonte, që gjithë shqiptarët të bashkoshim dhe të festonim në një vend ku të shpalosim vlerat dhe krenarin tonë me komunitetet tjera ose me Amerikën, me këtë vend bekuar ku jetojmë. Fatkesish nuk u bërë i tillë. Pikpyetjet janë nga më të ndryshme. Cila është pikpyetja kryesore, si pas mendimit tuaj, pas le të diskutojmë me shokët? Si pas mendimit tim, ne shqiptarët në radhë parë duhet dalim nga nguacka e të shiturit, ose të diskuturit, ose të prezenturit ndaj njëri tjetrit. Sepse ne, kush më shumë dhe kush më pak, të gjithë njohim vlerat e njëri tjetrit, njohim vlerat e komunitetit. Problemi është që ne t'i lëmë gjërat e vogla, gjërat të cilat nuk na japin dhe nuk kanë progres, por të bashkohemi për të arritur atë që është më mira. E thënë shkurt, në qoftë se ne do bashkohemi në Hart Plaza, Detroit, ku ishte një nga propozimet e bëra, do thënë, nga mistë dhe dashamirë që janë tu në këtë panel, plus ata tjerë që nuk është e mundur që t'jenë sonde dhe mund të paraqiten panele tjera, fatkesisht u kundërshtua, do thënë, nga një grup, ose nga disa, se nuk kam dëshirë që të përmenet fjala grup, po nga disa të cilët mendonin që duke bërë një organizim tillë
mbase nuk do u dilte vendi që të paraqiteshin, do thënë dhe të prezentoheshin si lider të komunitetit, ose nuk do kishin atë tavolinë e nderit që mendojnë. Po tavolina e nderit zakonisht nuk zihet me forcë. Tavolina e nderit do thënë i takon atij që është i nderuar, i respektuar dhe shumica e vend në atë vend ku i takon. Pra ju mendoni se ky aktivitet, i cili do të ishte diçka më atë pozitive, ne pam organizimin e një aktiviteti madhështor në New York, në Manhattan, ku shqiptarët festonin me flamur kujtësi në qendër në zemrën e Amerikës, pse mos bëj një gjë ngjashme këtu në Michigan? Po pikërisht kjo është gjithë, do të thënë, ai përkushtimi që u bë nga ky grup, nga këta shokë, miqtë dhe dashamirë, që ne të bëjmë për herë të parë të shpalosim një vlerë siç e bën New Yorku, siç e bën Boston, siç e bëri Chicago, siç e bëri Kanadaja. Pra të mblidhesh në Hart Plaza dhe mos kishe kufi, mos ishin 1000, 5000, 10000, 20000, 50000. Ne mendojmë shifrat thonë nga më të ndryshme, siç e thash në fillim, mund të jenë 50000 shqiptar, 100000, 150000. Po sido që të themi, janë më shumë se 50000. Sido që të pretendojmë, në asnjë vend të mbyllur nuk mund mbledhësh 50000 shqiptar. Në Hart Plaza, 50000 shqiptar ose një shifër 5000 do ishte më dinjitore duke marrë edhe personalitetet e Amerikës. Dhe kjo fatmirësisht dhe duke e respektuar dhe nderuar për humanizmin e tij, për shpirtgjërsinë e tij, për traditën që ka biznesmeni dhe shoku dhe miku ju në dueftoni, me insistimin e tij vendosi që këtë darë do afroj shqiptarëve falas, kura është në një biznis për të bërë darga tila, pra nuk është në biznis të huaj, që ka një biznis tjetër, po duke padur biznisin e ti direkt, vendosi që këtë darg unë do vafroj shqiptarve, me motivin sepse ne si shqiptar për 100 vjet kemi padur kohë të rezervojmë, kemi padur kohë të mendojmë për të ditë, kemi padur kohë që të mendojmë për të festuar me dignitet ashtu si që të takon një popullit emancipuar. Me gjithatë kjo nuk ishte ajo që synonin. Ajo që synonin, si që thatë ju, ishte organizimi një aktivitetit të ti madhor. Cilët, si pas jush, janë motivet pse dështoj organizimi i këti aktivitetit? Sepse duhet parë këtu, Eduard? Po, unë mendoj që dështimi për një festim të unifikuar më masiv, më të madh i shqiptarve këtu në Michigan, dështoj për arsye të protagonizmit negativ që patën individ të caktuar të cilët menduan se ashtu si në të kaluarën do të kapitalizonin kredibilitet, do të hipotekonin këtë aktivitet si një nga kontributet e tyre personale, ndërkohë që 100 vjetori ishte aq i madh sa nuk mund të minimizoj tek vizioni apo dëshirat e vogla të individve. Në momentin që ra versioni i një festimi më të unifikuar në downtown Detroit, ku shqiptarët do të kishin mundësi të festonin gjithë bashku në një nga sheshet kryesore të Detroitit, duke pas parasysh që tashmë ky komunitet është një komunitet i maturuar, sepse, do më thënë, emigrantët e fundit që kanë ardhë, ta quajmë në mënyrë masive në komunitetin e Michiganit, janë tani më 15 vjetë emigrantë, do më thënë, janë të maturuar, janë të integruar, dhe do të kryonte një impact shumë pozitiv për këtë arritjet madhe që kemi ne si shtetë dhe si kombë, 100 vjetë eksistencë pas një historie shumë të dhimshme. Në momentin që ra këj version për arsye të individve, protagonistve, me mentalitet të sëmurë, të dëmshëm, që janë në komunitet, nuk duam përmëndim emra, por dihet, shumica e komunitetit i njef, këta njërës që kanë një protagonizm personal, që kapitalizojnë, hipotekojnë për interesa personale, çdo gjë që ndodhë në këtë komunitet. Në momentin që ra kjo si ide, që ishte ide shumë e mirë, atër do të organizoheshin në për sala. Organizimi në sala silte
shumë interesa të ndërthurura të grupimeve, bizneseve që meren me organizimet e aktiviteteve. Dhe sala me madhe është sala e Zotit Ftoni në Imperial House që pranon 1500 maksimum, 1200, 1500. Dhe salat e tjera janë ke një misja të quajmë e kishës Shëmpalit, apo dhe më pak duke përfshirë kishën e 12 malshit dhe Teqen ose Xhamin, janë sala më të vogla. Pra, shkaku është që dikush, edhe për këtë fest kaq të madhe, nuk gjeti forca në vetë vete, që të linte më njanë egon personale, por të shkrinte gjitha të kontributin që mund të këtë dhe ndërvite për një bashkim. Ishte festa që vetë vetiu të bashkon. Po më dhe në ishte një shfaqje e unitetit barkontar. Ju përmendët institucionet fetare. Institucionet fetare bëjnë punë mjaft lavdërushme për organizimin e mjaft aktiviteteve brenda këtyre institucioneve. Po ishte rasti këtu për të dalë disi mbi institucionet fetare. Zotë Rush, si mendoni, çfarë çaloi në këtë mesë? Përsëri shkuam aty. Kisha Katolike e festoi veç, kisha xhamia e festoi veç, dikush tjetër me një organizim tjetër, në fund të fundit të gjitha institucionet festua, sepse shqiptarët do të festonin disi, por ata festuan të vequar. Mirë mbrëma, dhe faleminderit për ftesën që na keni bërë këtu në studio dhe në misionin tuaj të ri hapësir pa kufi. Kuptohet hapësir deri aty ku lejon liria fjalës tonë. Është një emision që do t'i vlejnë komunitetit, që do t'i vlejnë fjalës lirë, pa censurum, që her pas herë në komunitet ka dalë duke u censurua fjale e lirë e gazetarve dhe televizione. Duke u këthyte pyetja juaj, duke mësë zgjatë në histori, po shkurtimisht në janar të vitit kaluar, në një aktivitet shëqat së duka gjeni në restorantin dhe Imperial House në Uftonit, shëqat a duka gjeni bëndë një aktivitet, aty nër tjera kam marrë fjallën dhe nër ato që përshëndera shëqatën duka gjeni kërkova që me qenë se ishte 100 vjetori i shpallës pa marsis, kërkova aqë sa më lejohi kufiri kërkesës time si pjesë e këti komuniteti që këj 100 vjetor të ndryshoj nga festat e tjera, e them të ndryshoj për asy se komuniteti në Michigan ka traditën e festimit në institucione fetare në kisha, tradita shumë të mira, duhet thamë, por i 100 vjetori ishte rasti që të bëhej diçka ndryshe dhe jo vetëm të përfaqësonim përballë njëri tjetrit, por në raport edhe me kombet dhe komësi tjera që ndodhen në shtetin e Michiganit. Kjo vite edhe si pasoi nga që kishim ndjek në media të ndryshme shqiptare, aktivitetet që kishin bërë shqiptarët në Europë, në Munich, në Kopenhagen, në Oslo, në Malmoe, në Trieste të Italisë, komunitetet të cilat janë në numër dhe potencial ekonomike dhe intelektuale disa herë më të vogla se sa komuniteti shqiptar i Michiganit, por kishin tërgua me të vërtet ato energjit, ishin paracit para atyre popujve, densisht me flamurin ton komtar, me veshët tona komtare, me manifestimin ton, me valet tona, me ritmin e valeve tona, me muziken ton, për para dikuj tjetër. Për arsye se ishte rasti që nuk duhet të i tregonim njëni tjetërit, po duhet të pasqyronim atë që kishim ne potencën ton, t'ja tregonim komunitetit shqiptar dhe kome tjera. Ashtu si unë edhe ju me siguri do të këtë rënë rasti që gjatë kësaj periudhe nga qendrat kulturore polake që shqiptarët kanë komunikim më shumë, ose qena italiane kanë pyet se çfarë do bëni ju, keni 100 vjetorin, vit jubilar, ku do të bëni, në cilën shesh. Dhe për këtë një grup intelektual, jo grup në kuptimin e keq të fjalës, si është përdorur dhe keq përdorur dhe vazhdon të keq përdoret. Grupi jon, grupi tyre. Grupi jon, grupi tyre, ky është një slogan jo i mirë, që nuk i shërben komunitetit. U diskutuat që të bëhet në një qemër, në një shesh kërësor të Detroitit, që aty të shpalosnin të gjithë potencën ton, të gjithë kangë, valet, epse jo fjalimet, edhe
bizneset e mëlla dhe të vogla do të kontribuonin, por do të kishin edhe biznes ato. Qëllimi ishte i mirë, mos më prish biznes askuj, asnjë restoranti, asnjë institucioni, asnjë kishë, asnjë xhami, asnjë teçe. Pra ishte ideja që do të bashkoheshin gjithë. Pra do të kishte një marrëveshje, dhe marrëveshje ka kuptim që ti do më lëshosh pak, po do të lëshoj alone. Nuk do të thot marrëveshje si ti duhet vish tek unë, dhe ti do të në nështrosh mendimet mija, në marrëveshje nuk do të thot që hajde tek unë, kryetari jam unë, sekretari jam unë, nënkryetari jam unë, kurse ti do të më ndëgjosh, edhe kjo është marrëveshja. Me këtë qëllim, element caktuar, fillojnë ku haptas, ku në mënyrë të tërthort, të prishin, të hedhin, të vendosin gur nën rrotat e këtij aktiviteti.